zjohem me aromën e kafes. Por mëngjesi im je ti. Udhtoj me cigare larkteja. Për ty mi ka fytyrën tënde. Lak me ujë, buzën e shteruar. Dhe thahem në pritjen e buzëve tua. Shkrihem me qinë në kubakojsh edhe dehem bashk me vetëmin. Shoh djelin të më japë pak shpres. Por djelin nuk është me njëjt. Qekur ke ikur ti.